Unë shpresoj të mbështesin shumë, se pakënaqësia është e madhe, dhe i ftoj të gjithë qytetarët e Durrësit të marrin pjesë në këtë protest, se është shumë e vlefshme për mirëqenjen tonë, besoj. Dhe siç dihet, pakënaqësitë janë të mëdha, u priste shumë nga kjo qeveri, por njerëzit i ka marrë frika më ngrejt nga krevati në mjes, se s'din ku të përplasen, s'din ku të shkojnë, s'din ç'o të bëjnë. Tani, edhe përsa i përket sheshit Durrësit, që u boj i ri, kur ndërkohë që Durrësi me dy pika shi përmbytet, dagun ave palma. Tani, s'di ç'a të themë shumë, ftoj të gjithë qytetarët e Durrësit që të marrin pjesë, t'i tregojmë dagun që nuk është ky Durrësi që duam. Kemi kaq kohë që presim një Durrës tjetër. Mirëqenje për dursakët e gjithë banorët e Durrësit. Marr pjesë patjetër se jam pa punë, pa shtëpi, pa gjë, ku të shkojmë neve? Do dalë se s'bën protestë. Kjo qeveri asi gjos na ka lanë, që na ka lanë kjo qeveri neve? Pritëm për më mirë, nuk na dha asi gjë. Pa punë jam, burri pa punë, dy kalamajt janë në përshkolle, që do t'i japim, ku të shkojmë? Do ngrejmë se s'bën, edhe tjerë do marrë ngrejmë protestë me ato që jam me mu, që jam pa punë, që jam pa hangër. Është drejt për shumë arsye, sepse popullit i ka ardhur deri në fyt, si i thojnë, papunësia, siç po shikohet vetë me këta që po bëhen sot në ditët e sotme, nena familjarë që jena këtu nga jashtë, kena për ju 3 vjeqarë që kena ardhur nga jashtë, pa punë po, protesta që është, që bëhet sot me këto kushte që është në Tiranë, parlamenti shqiptar e Shqipëria, dihet se sinqar problemi është fut populli shqiptar, varfria me dritat, me njerëzit që ju ka ardhe dhe në qafë, do me thonë gjithë gjithë dhe kushtet më të vështira që kanë arrit nuk bëhet ma. Papunësia, krimi, ja shqipës kjo gjëndja, plavi është betonizu fare, nga kam punë sa palma këtu, qarë palma duham ne? Ne duham punë, duham të ketë pasërti, duham një qeverit pasër. Duhet dalin protestë kundër betonizimit qytetit, kundër varfërisë që ka po emulon ditë ditës, kundër krimit që po emulon këtë shtet, nga numri 2 i shtetit e deri ke i fundit. Derisa deputetët akuzojnë njëri tjetrin për krim, për ne ky popull duhet ngrihet me të mollë që të protestojë. Kryetari lësisë, kryetari kuvendit, duhet të japi dorëheqjen. Përfaqësoni forcë politike që pa e fulliq. Ne qytetarët e Durrësit duhet dalim protestë, sepse jemi të pasigurt. Qëmë fëmijët në përshkolla, në gjemë që vetë në bëmba. Alarme të reme, policia nuk është kërkuar.